duke ju uruar një vit të ri të mbar me sa më pak probleme për ju dhe familjet tuaja. Urimi për largimin e qeverisë dhe të kryeministrit Rama, që drejton vendin, është i pashmangshëm. Arsyeja që na bashkon në këtë urim të fillim vitit është e thjeshtë. Edi Rama dhe qeveria e tij vjedhin shqiptarët për të pasuruar oligarkët, klientët dhe financuesit e tyre. Buxheti i 2020-s me 150 milion euro, $150 milion, pagesa për 10 oligark nuk është prova e vetme, se motivimi kryesor i qeverisë së Edi Ramës është vetëm zhvatja dhe grabitja e qytetarëve për interesa korruptive. Të dhënat zyrtare tregojnë se Edi Rama i ka dhuruar financuesës së fushatës së tij elektorale, Vilma Nushi, 8.5 milion euro nëpërmjet kontratës korruptive të koncesionit të Çekapit. Një raport i dhjetorit për koncesionit i Ministrisë së Financave konfirmon se për 3 vitet e para të lidhjes së kontratës së dështuar dhe korruptive të Çekapit, Mikesha dhe financuesja Edi Ramës është paguar për 580.000 kontrole të pakryera. Fatura që shqiptarët kanë paguar për të pasuruar oligarkën dhe kryeministrin është 8.5 milion euro. Për një punë që s'është bërë kurrë. Partia Demokratike e ka denoncuar që prej fillimit të kontratë korruptive të miratuar nga qeveria Edi Ramës, sipas së cilës financuesja e Partisë Socialiste duhet të paguhet nga aparati i shqiptarëve për 475.000 kontrole në vit, pavarësisht numrit shumë më të ulët që realizohet në të vërtetë. Janë 8.5 milion euro, të cilat mund t'i bëheshin dhuratë. Në vend që të bëheshin dhuratë, pra për të pasuruar një prej oligarkëve të Tiranës, mund të ishin përdorur për të zbutur varfërinë në vend. Me 290.000 shqiptarë që ushqehen vetëm një herë në ditë, 8.5 milion euro vjedhje vetëm me një koncesion janë mesazhi më i qartë se qeveria e Tiranës nuk ka prioritet mirëqenien e popullit shqiptarëve, nuk do t'ia di për mbylljen e vendeve të punës, nuk ka prioritet rritjen e pagave dhe pensioneve. Për Edi Ramën rëndësi ka pasurimi i paligjshëm me një grup i oligarkës për të cilin po grabit pasurit dhe parat e tjera të këti vendi. Partia Demokratike është vendosur t'i zhbëj këto skema në vjedhje. Sa po të kemi besimin e shqiptarve për qeverisur vendin me votë të lirë dhe të ndeshme, Partia Demokratike do t'anulloj çdo koncesion dhe projekt dhe çdo marrëveshje korruptive që grabit shqiptarët. Plani ynë për të orientuar paratë e shqiptarëve për mirëqenien e tyre është vetëm rrugë për dalje nga kriza ekonomike dhe rimëkëmbjen e ekonomisë. Që të realizohet ky plan dhe Edi Rama të mos vjedh më me një firmë 8.5 milion euro, ne na duhet që së bashku ta largojmë sa më shpejt qeverinë e tij kampione të korrupsionit.